Okej, dua të ndalem pak tek ajo që tha zoti Shtuni dhe me panelin, mbi këtë teoritë aksidentin. Pra pse presidenti i ndjer udhtoi me atë avion shumë të vjetër, siç shpjegoi Shtuni, ndërkohë dy helikopterët helikopter ndjes jo avion. Ndërkohë dy helikopterët e tjerë nuk janë rrëzuar pavarësisht kushteve. Kemi, mund të jetë kjo loja e pallateve? E pallatit. Normalisht që gjithnjë ekziston loja e pallatit. Por kemi gjë, unë do të shpjegoj nga ana teknike, pra gjithsesi përkasë të fushës avionit është. Pra kanë qenë tre helikopter. Dy kanë qenë MiG-17 prodhim rus. Ky ka qenë Bell 212, është i vetmi helikopter VIP. Pra i pajisur për VIP. Kurse dy helikopterë tjerë kanë qenë helikopter transporti të thjeshtë. Okej. Pra nuk kanë qenë VIP. Dhe problemi me këtë helikopter është prodhimi i vitit 1979. Pra të vjetër. Irani ka pasur 12 copë të tillë. Tashmë i kanë mbetur 4, hiç këtë i kanë mbetur 3 të tillë. Ka pasur gjithë probleme me pjesët e këtyre helikopterëve. I ka marrë nga dore 2, dore 3, i ka marrë nga Kina, të kopjuara pas njërë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për shkak të embargos që ka pasur dhe asnjëherë këta lloj avionësh. Helikopterësh nuk kanë bërë remont gjeneral. Remontin gjeneral e bën vetëm prodhuesi. Sepse remonti gjeneral nuk thotë të remontosh vetëm pjesët ose të remontosh motorin, por të remontosh komplet trupin e avionit. Pra ti shtosh orë të fluturimit trupit të avionit. Cili duhet të rezistojë në presionet atmosferike të ndryshme. Ka qenë një avion, një helikopter i pa përgatitur me instrumenta për fluturim natën, pra fluturimi ka qenë vetëm vizual. Koha ka qenë tepër e keqe, pilotët nuk ka qenë të përgatitur për fluturim me instrumenta, dhe fluturimi vizual në ato kushte ka qenë tejet i pa mundur. Pra, është totalisht e pa mundur të fluturosh në ato kushte, dhe ka ndodhur edhe ky aksident i cili mund tjetë edhe pra, për shkaqe natyrore, jo për shkaqe shumë. Gjithashtu, duhet të thëmë, për shkaj për këtë rast që thotë, që tha edhe zoti Peka, edhe zoti Shtuni për çështjen e pasardhësit. Pra, duhet të kemi një para 2 muaj gjysëm. Jetullah Komneni dha një intervistë për agjensinë Tasnim. Dhe e përjashtoi totalisht mundësinë e djalit të tij, pikërisht mbi këtë aspekt, duke thënë që një nga arsyet pse e bëm revolucionin ishte që pashtetit mos mos trashëgohet. Dhe jo vetëm që përjashtoi djalin e tij, po përjashtoi edhe djalin e Ajetullahit të parë, të raisit të parë që ishte në 79-ën që u bë. Edhe ai ishte kandidat, edhe atë përjashtoi, sepse edhe ai tha i përket trashëgimisë, pra nuk mund të lëmë trashëgimi. Pra i ka përjashtuar të dy këta. Kurse ky zotëria që ishte president që ra, para 6 muajsh është hequr nga lista me vendim të Këshillit të Ekspertëve për 88 vetash, është hequr nga lista e personave kandidat për të bërë. Dhe kishte filluar një luftë të fuqishme së bashku me ministrin e jashtëm, që i përkasin të njëjtës linjë, për të rihyrë në këto lista. Pra, normalisht që qëndron pra. E ndërkaq të dy kanë vdekur. Absolutisht. Po kemi një fishë, kemi një thyrje të protokollit të papar. Pra, Cervantes të dy në vetë helikopter. Ka thënë shumë herë, thënë që mos i mbahet gjitha vezët në një shtrost. Pra këta dhe protokolli e parashë që dy VIP asnjëherë nuk do të fluturojnë me të njëjtin mjet, nuk do të udhtojnë me të njëjtin mjet. Këta kanë hyrë jo dy, po katër në të njëjtin mjet. Pra, kanë thyer çdo lloj protokolli për të bërë muhabet. Sepse kanë thyer për tjetër. Kanë thyer vetë, po automatikisht kanë thyer vetë. Patur një plan automatikisht e kanë thyer vetë. Burzi. Sepse ata kanë hequr edhe rojet bodyguard, pra vetëm dy bodyguard kanë qenë brenda. Nga katër që do të ishin, dy tjerë kanë zbritur sepse kanë hyrë dy të tjerët. Ata kanë shkuar me dije të plotë në helikopter. Absolutisht. Edhe sikur tjetër, domethënë një plan tjetër.